Apo një, një dy, një dy. Na jemi bat. A, a shkojmë? Zoj, a është një ju ky? Mirëdita dhe mirë se keni ardhë zonja dhe zotri të nderuar. Qetësi ju lutem. E, a ma qatë plan program shefsh? E, sot para jush kemi nderin ta prezentojmë apo jo shefsh një fytyrë të njohur publike. Faruki! Si në diasporë, po ashtu edhe në Faruk Kosovë. joni jam. Ky është Faruk Zjarmi. Qe këtu Besoj që s'ka tashmë ke të gjithë e njihni. E, Faruk ma shpejt se s'na premton koha, të lutem. Çka më do të bëj? Çka ka? Po veç u qulla unë pi natë. Ha? Çka? Po, mikrofon, fal. Faleminderit. Qysh je ti Zeje Remzi? Mirë dita zonja dhe zotni dhe të gjithë të pranishëm në sallë. Pikë së pari desha të falenderoj jurin, faleminderit për ftesën që ma kanë ba. Faleminderit edhe një herë. Unë këtu kom ardhë me një qëllim caktu, që të bëj sado pak ndryshim në jetën tuaj. Natyrisht, nënkuptohet si zakonisht me ndihmën e juaj. Faleminderit, qytetarë të nderuar. Unë sot jam këtu për hir të atdheut, demokratë të nderuar. Korrupsioni, hajnia, ne jemi numër një në Evropë. E kush është fajtor për këtë gjendje, qytetarë të nderuar? Ju pra, kjo është turp. Këtë mund ta vërtetoj edhe komisioni. Mm, turp, ju lutem, turp, ju lutem, mos e s'ka lëshoni fjala. sallën se unë hala s'e kum shpalos plan programin. Ju lutem, pak ma qetë. Pas ka njerëz hala këtu që s'pja dojkan të mirën venit. Mirë në rregull, duke injoruar kolegët cilat e lëshun sallën, cilat nuk ja duan të mirën Kosovës, vendit tonë. E respekt për ta. Mirë, po unë do të vazhdoj me plan programin tim me skepticizëm dhe vigjilencë të paparë ndonjëherë Kosova. Hë. Po ju lutem, plan programi im është ilaç. Me fjalë tjera, probleme nuk ju lën vend. Bile bile as atyne familjare. Është i detajizu, duke fillu prej uji. Do të keni 25 orë në ditë ujë. Dikush mund të pyet qysh është e mundshme 25 orë ujë me pas në ditë. Pyetje shumë me vend, apo jo? Mirë po, unë do ta bëj të mundshme, me keqardhje. Nuk do të shpalos në detaje programin tim vizionar, për shkak se nina i rrezikum prej kundër kandidatit tim, Bajram Bajrami, i cili është hajn! Po, po! Bajram, je hajn i madh bile! Faruk, Tash me qepe. ditë hallki be po bojnë që po vjedh pa kontroll bre. Miliona ti ke ba, prej qtyne qytetarëve, Kosovës, fukaret karit, bre nonën pa ta qimës me tsha, idiot. Po mët, po kujtoj që se ti populli që ke bashkëpunu me djalin e Slobodonit. Po kujtoj që s'kam po nëpër mitingjet Gazimestonit ty, për krah ty në Slobodonit ty. Masi kërsiti luftë ata që i fsha nonën ty i ke i pari. Dhe duhet të themi, mjaft tyne se na i qit nonën, na i vjet dheu nër kom. Pes bre. Mirë po, populli dashtën, tash është koha e ndryshimeve. Nuk kemi kohë për të humbur. Kosovës i vynë njerëz të mençur. A, pa ta qi Vizionar. Ose pa ta qi nonën bre. Se fkin zima, Po zima pasha qa po. familjen ai gore bona, o po do. Kush ka shpi Hajde ta punë, qes një pes kofe, ty, pi. grune, Hajde, bre, mos mine. u kot, o po do. Qa Pa po ka do? hongër buk, ti qes e pesë e bo pa. Po mo mërë se po shko tensionin nalt. E di që e ki tensionin. Shumë të shky si Nuk po ora, po pe, po do po të këtë. Pa po ta qi. Po jes po nola. Nalë Ju këtu. ku mërë olju. Shdirë që ko, hej, mos e përzosh, ej gjo. Jemi kundra ato, Mos e po do, përgjën këtu ej, pjesë. to ma mëre. Hajde ko se ta foli, o, o Faruk. Që në çfarë mund t'ja, pesheni? Oj, Kosovë!